nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizionin Klan, ku do të njohim me disa prej zhvillimeve kryesore. Pas një seance maraton, parlamenti ka rrëzuar në orët e vona të mbrëmjes dekretin e presidentit Meta që ktheu për rishqyrtim buxhetin e vitit 2019 me 76 vota të mazhorancës. Kreu i shtetit kishte kërkuar rishikim të buxhetit dhe reflektim mbi kërkesat e studentëve për financimin e arsimit të lartë. Ministri i Financave Arben Ahmeta i tha gjatë seancës se vendimi i presidentit ishte politik. Sipas tij, presidenti është munduar që të përfshihet në një kontribut për nevojat e studentëve duke mos ju referuar asnjë shpenzimi. Sipas Ahmetaj, drafti është diskutuar përpara 2 javësh dhe buxheti për arsimin është 7.4 miliard lek. Parlamenti rrëzoi edhe propozimin e presidentit për emërimin e Vitore Tushës si kryetare e kontrollit të lartë të shtetit. Seanca e ditës së djeshme pati tensione dhe u ndërpret disa herë pasi deputeti i opozitës Endri Hasa qelloi me vezë kryeministrin Rama teksa nisi të fliste në foltore. Ndërkohë, parlamenti është mbledhur edhe ditën e sotme për të diskutuar dhe shqyrtuar nismën kushtetuese të Partisë Demokratike për vetingun në politik. Gazetarja jon Yuldiz Mitro ndodhet në sallën e seancës plenare për të na sjellë edhe të rejat më të fundit. Juna, si ka qenë seanca e ditës së sotme? Ka patur tensione siç ka ndodhur edhe dje? Brikena ka qenë një seancë e qetë kjo e ditë sotme, ndryshe nga jo një ditë më parë, ku janë shënuar jo vetëm tensione, por dhe incidente në sallën e parlamentit. Më duhet kujtoj këtu që deputeti demokrat Endri Hasa ka qelluar me vezë ndaj kryeministrit Edi Rama, çka i ka kushtuar atij në fakt pas vendimit të byros së kuvendit përjashtimin për 10 ditë nga punimet e parlamentit, një herazit dhe nga komisionet parlamentare. Dita e sotme ka vijuar normalisht e qetë, deputetët janë rikthyer, deputetët demokratë dhe ata të opozitës janë rikthyer në seancë plenare ku po vijojnë edhe diskutimet. Çfarë ka sot në rendin e ditës konkretisht? Atëherë, seanca e ditës premte në fakt ishte e përcaktuar posaçërisht vetëm për nismën kushtetuese të opozitës për vetingun në politik. Palët kanë ardhur në seancë plenare me 2 raporte pas mbledhjes së Këshillit të Legjislacionit. Opozita i qëndron dhe i mëshon idesë së saj se duhet votuar nisma e saj kushtetuese dhe në të duhen reflektuar edhe rekomandimet, pra opinioni mbritur nga Komisioni i Venecias, por mazhoranca duket qartazi e pozicionuar kundër nismës opozitës, çka do të thotë se kjo nismë edhe mund të rrëzohet në vije. E qartë, mirë, Juna, unë falenderoj për këto detaje që na përsolle në studio. Ne do të vjojmë të mbetemi sërish tek zhvillimet e seancës së djeshme në parlament. Brenda ditës në fakt është rrëzuar edhe dekreti i presidentit Meta që ktheu për rishqyrtim ligjin për tatimin e të ardhurave. Komisioni i Ekonomisë dhe më pas parlamenti nuk morën parasysh shqetësimet e kreut të shtetit për amnisti preferenciale ndaj korporatave. Pak orë pasi presidenti i Republikës Ilir Meta ktheu për rishqyrtim në kuvend ligjin për tatimin mbi të ardhurat, Komisioni i Ekonomisë u mblodh brenda ditës dhe me votat e mazhorancës e rrëzoi dekretin e kreut të shtetit. Deputetëve nuk ju desh më shumë kohë për të hedhur poshtë nevojën e parashtruar nga presidenti për të riparë 2 nene të këtij ligji, të cilat sipas tij kishin efekt prapaveprues në trajtën e një amnistie fiskale për korporatat që nuk kanë paguar tatimin mbi dividendin. Mbledhja e Komisionit të Ekonomisë u zhvillua në sallat e seancave plenare pas njoftimit që u shkoi deputetëve se duhet të mblidheshin për të shqyrtuar dekretin e presidentit. Kreu i shtetit në argumentat që dha për kthimin mbrapsht të ligjit citon ndër të tjera nenin 9, që sipas tij krijon pabarazi fiskale për të gjithë ata që gjatë gjithë këtyre viteve e kanë shpërndar dividendin deri në vitin 2007 me një normë tatim fitimi 15%, ndërsa ata që nuk e kanë ndarë do të përfitojnë një lehtësim fiskal duke paguar vetëm 8%. Kreu i shtetit nënvizon se ky ligj përmbys sistemin duke e kthyer taksimin progresiv në regresiv, sepse favorizon ndjeshëm shtresën më të pasur të shoqërisë. Presidenti i kërkoi kuvendit të rishqyrtonte këto 2 nene, me qëllim që ato të mos binin ndesh me parashikimet kushtetuese, ku përfituesit real të lehtësirave fiskale të parashikuara në këtë ligj të jenë të gjithë qytetarët shqiptar dhe biznesi pa diferencime dhe me trajtim të barabartë. Zbardhen detaje për arsyet e dëbimit nga Tirana të ambasadorit të Iranit dhe shefit të inteligjencës së kësaj selie diplomatike. Ata dyshohen se kanë ndihmuar 2 persona që kishin si synim të sulmonin kampin e mujahedinëve në Manz, por u parandaluan nga forcat e antiterrorit. Dëbimi ambasadorit të Iranit, Golan Hossein Muhammadian, dhe shefit të inteligjencës të selis diplomatike në Tiranë, dyshohet se ka lidhje me 2 sulme terroriste të paralajmëruara më herët në vendin tonë.
Ngjarja e parë në të cilën dyshohet se janë përfshirë diplomatët ka ndodhur ditën e kremtimit të festës së Sultan Nevruzit në 22 mars të këtij viti, kur u ndaluan nga agjendët e antiterrorit dy shtetas iranian me inicialet SM 59 vjeç dhe FZ 65 vjeç. Për këta dy persona, autoritetet shqiptare kishin siguruar informacion se do të kryenin një akt terrorist atë ditë pranë kryegjyshatës botërore në Tiranë. Pala shqiptare kishte marrë indicje nga agjencitë e huaja partnere se dy iranianët po planifikonin dhe një sulm terrorist në kampin ku qëndrojnë 3000 mujahedin Mek në Mans të Durrësit. Është vërtetuar tashmë se ata janë ndihmuar nga ambasada iraniane dhe trupi diplomatik për çdo informacion dhe adresë në vendin tonë. Pas verifikimeve rezultoi e paqartë mënyra se dy iranianët kishin hyrë në vendin tonë përmes aeroportit të Rinasit. Ata deklaruan se ishin gazetarë dhe kishin ardhur me ftesë të kryegjyshatës botërore Bektashiane, por kjo nuk rezultoi e vërtet dhe u deportuan pas disa ditësh. Një rast i ngjashëm mësohet se ka ndodhur dhe 4 muaj më vonë, por kësaj here në Paris, ku organizua konferenca botërore e Mek. I ftuar në këtë konferencë ishte dhe ministri shqiptar i diasporës Pandeli Majko. Antiterrori francez paralajmëroi në mënyrë të ngjashme një sulm terrorist, duke ndaluar dhe dëbuar një shtetas iranian që dyshohej se kishte lidhje me shërbimet sekrete të Teheranit. Bizneset shqiptare dhe ato të Kosovës kërkojnë një heqje të doganave dhe të barierave tarifore dhe brenda shërbimeve që japin këto administrata. Në një takim me përfaqësues nga të dyja vendet, drejtues të doganës shqiptare kanë premtuar se që prej janari do të hyjë në fuqi nënshkrimi elektronik për të gjithë sipërmarrësit. Edhe pse shkëmbimet Shqipëri-Kosovë kanë një rritje gjatë muajit të fundit për shkak të taksimit nga ana e Prishtinës zyrtare të produkteve serbe e bosnjake me 100% të vlerës, bizneset e të dyja vendeve kërkojnë shkurtim të procedurave. Kreu i Odës Ekonomike të Kosovës, Berat Rugici, kërkoi në një takim me drejtorinë e doganave shqiptare nisma konkrete dhe jo fjalë. Bërja realitet i asaj që është aspirat politike shumë e theksuar, por sikur po mungon vullneti. Kreu i dhomës së tregtisë në Shqipëri shkoi dhe më larg kur tha se ka bariera të mëdha tarifore edhe brenda shërbimeve që duhet të ishin pa pagesë përveç këtyre. Nikolin Jaka përmendi edhe shumë shërbime të tjera, si ajo e skanimit apo shkarkimit të kontenierëve në port, që janë dhënë me koncesion, por që kanë tarifa disa herë më të larta se në portet e tjera të rajonit. Këto bariera tarifore brenda procedurave jo tarifore e rëndojnë qarkullimin ekonomik deri në pamundësi të saj. Bizneset morën një premtim nga ana e administratës së doganave. Prej janarit të 2019-s do të realizohet nënshkrimi elektronik, i cili do të heqë shumë bariera për importin dhe eksportin, ndërsa po punohet që skanimi i mallrave të bëhet me përzgjedhje risku dhe jo për çdo kontenier. Të gjithë bizneset të operojnë online nëpërmjet firmave online dhe pa dokumenta manualisht, pa letra. Për muajin nëntor, eksportet shqiptare drejt Kosovës u rritën me 40%, duke u përkthyer në një shifër prej 7 milionë eurosh më shumë se një vit më parë. Produktet e para që po zvendësojnë mallrat serbe janë mielli dhe materialet e ndërtimit. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopset e serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni i mbar shqiptar më i ndjekur. Ecim mëtej me të tjera informacione. Ministri i Jashtëm serb Ivica Dačić ka reaguar për letrën që presidenti Trump ka dërguar, në cilën i kërkoi Serbisë që të përshpejtonte hapat për arritjen e një marrëveshjeje me Kosovën. Dačić thotë se kjo marrëveshje është e largët pasi pengohet nga taksa 100% që Prishtina ka vendosur për mallrat serbe. Ministri i Jashtëm i Serbisë Ivica Dačić nuk e sheh as pak të afërt marrëveshjen me Kosovën, sikurse kërkoi presidenti amerikan Donald Trump në një letër dërguar homologut serb Aleksandar Vučić. Në një intervistë televizive Dačić shkëmbgul ashtu si Vučić se dialogu do të vazhdojë kur Kosova të heqë dorë nga masat bllokuese ndaj Serbisë. Administrata amerikane ka qenë gati të organizonte nënshkrimin e një marrëveshje në momentin kur dukse ne u pajtuam, por gjithçka po ndodh tani me masat dhe vendimet e parësyeshme nga Prishtina tregojnë se zgjidhja nuk do të jetë e shpejtë.
Sipas Daçit, thirrja e fortë e Trumpit për të arritur një marrëveshje të shpejtë mes Kosovës dhe Serbisë është thirrje për Kosovën për t'u tërhequr nga masat që bllokojnë këtë proces. Megjithatë, ministri i jashtëm serb shpreh mbështetjen e fortë për një marrëveshje që është në të mirësi të Kosovës, ashtu edhe të Serbisë, dhe se rishikimi i kufive ishte një prej mundësive të zgjidhjes. Presidenti serb është tërhequr nga dialogu me Prishtinën për shkak të tatimit me 100% për mallrat serbe, të vendosur nga qeveria kosovare me argumentimin se Serbia po përfitonte në mënyrë të pandershme nga tregtia e lirë me Kosovën, duke mos lejuar hyrje në territorin serb të produkteve me vulë në Republika e Kosovës. Ambasadori rus në Athinë thot se vendi i tij është kundër antarësimit të Maqedonisë në NATO. Andrej Maslov paralajmëron se Moskva do të marrë kundërmasa nëse kjo do të ndodhë. Rusia paralajmëron se do të kundërpërgjigjet nëse Maqedonia antarësohet në NATO. Paralajmërimin e ka bërë ambasadori rus në Athinë Andrej Maslov, siç citohet nga mediat greke. Jemi kundër antarësimit të ish Republikës Jugoslave të Maqedonisë në NATO. Nëse kjo ndodhë, Rusia do të detyrohet të ndërmarrë kundërmasa. Diplomati rus nuk specifikoi se çfarë masash pritet merren, megjithatë ai shprehu mbështetjen për marrëveshjen mes Shkupit dhe Athinës për emrin e ri të Maqedonisë. Për ne nuk ka asnjë dallim. Ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov e ka shprehur qartë se nëse Shkupi dhe Athina bien dakord dhe nëse ka një marrëveshje konform kushtetutës së Maqedonisë, ne sigurisht që do ta njohim. Rusia ka të drejtë vetoje në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, çka mund ta pengonte njohjen ndërkombëtare të Maqedonisë me emrin e ri. Moska u shpreh kritike për mënyrën si u lexua rezultati i referendumit të 30 shtatorit, duke akuzuar Perëndimin se ushtroi presion që rezultati të ishte pozitiv. I rikthehemi tani zhvillimeve më të fundit nga vendi ynë për të marrë informacione nga protesta e studentëve përpara kryeministrit. Aty ndodhet edhe gazetare jon Rashela Sheu. Rashela, avion protesta? Brikena, përshëndetje, ndodhemi sërish përpara kryeministrisë, por për të njoftuar që në ditën e 17, që është kjo e premte 21 dhjetorit, është njoftuar nga studentët që do të ketë një ndërprerje të protestës së tyre, e cila ka qenë e parreshtur, për t'u rikthyer sërish në muajin janar. Ata kanë pasur një deklaratë për media ditën e sotme, ku kanë njoftuar që në fakt edhe gjatë kësaj periudhe do ketë konsultime dhe takime studentore nëpër ambiente të ndryshme, por që protesta do rimarr formën e saj në muajin janar. Brikena, duke qenë se jemi në këto moment, ndoshta ja vlen theksohet edhe fakti që përgjatë këtyre 17 ditëve ka qenë një protestë shumë e gjatë, shumë spontane, në fakt në disa raste edhe e palexueshme, për faktin që ka pasur shumë lëvizje. Është iniciuar nga Fakulteti i Arkitekturës dhe Inxhinierisë dhe gjithçka lindi nga një VKM e cila përcaktonte një tarif të shtuar tek provimet e mbartura. Nisi aty, por në fakt mori një përmas shumë të madhe më pas, duke bashkuar qytetarë dhe gjimnazist, por edhe student nga rrethet përpara Ministrisë së Arsimit. Ka pasur në 2 ditë të saj protestë përpara parlamentit dhe ditën dhe natën është protestuar edhe për shumë ditë përpara kryeministrisë. Vijojnë pra 8 pikat të cilat janë bërë të qarta nga studentët që nga ditët e para, të cilat këmbgulin. Ndërkohë që ne duhet të presim patjetër janarin për të marrë vesh se si do të vijojë kjo, nëse do pranohet prej tyre një dialog nga ana e kryeministrit që gjatë gjithë këtyre ditëve është tentuar në fakt edhe duke shkuar në për auditore. E qartë. Mirë, Rashela, unë të falenderoj për këto detaje që na përcolle në studio. Ne ecim teme të tjera informacione, jep dorëheqjen sekretari amerikan i mbrojtjes James Mattis, shkak sipas tij janë mosmarrveshjet për shumë çështje me presidentin e Shtetet Bashkuara të Amerikës Donald Trump, ndër të tjera edhe ajo për tërheqjen e ushtrisë amerikane nga Siria. Mosmarrveshjet me presidentin Trump për tërheqjen e ushtarëve amerikanë nga Siria kanë detyruar sekretarin e mbrojtjes James Mattis të dorëhiqet. Në letrën e dorëheqjes drejtuar shefit të shtëpisë Bardh, Mattis let kuptohet se Trump është i pabesë me aleatët dhe se ka mospërputhje këndvështrimesh me të. Ju keni të drejtën të keni një sekretar mbrojtje, këndvështrimet e të cilit përputhen më mirë me tuajat për këtë dhe të tjera çështje. Besoj se është më mirë për mua të dorëhiqem nga posti. Mattis është shprehur më parë se largimi i ushtrisë amerikane nga Siria do të thellonte destabilitetin në këtë vend. Publikimi i letrës së dorëheqjes i parapriu vet Trump me një postim në Twitter ku e falenderonte Mattisin për shërbimin e tij në krye të departamentit të mbrojtjes. Gjatë mandatit të Jimit u bë përparimi jashtëzakonshëm, veçanërisht në lidhje me blerjet e pajisjeve të reja luftarake. Generali Mattis ishte një ndihmë e madhe për mua për t'i detyruar aleatët dhe vendet e tjera të paguajnë pjesën e tyre për çështjet ushtarake.
Trump shprehet se shumë shpejt do të emërojë një sekretar të ri, teksa Mattis do të qëndrojë në post deri në shkurt. Ish generali 68 vjeçar ka mbajtur poste të rëndësishme në ushtrinë amerikane, ndër të cilat edhe shef shtabi. Pjesëmarrës në luftrat e gjirit, Afganistanit dhe Irakut, Mattis mbante novkën qeni tërbuar, por konsiderohej si të paktët njerëz të matur të administratës Trump. Ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë miru takofshim.